i ka ndodhë në një fshatah për Shkupit, kështë ndodhëmi në rast, ta quen më rast tragik i rëndë, nëndë pluma e më rëtu midi shtotës. Ma për para, kanë lujtë, shumë kanë lujtë, edhe kanë a Shkupit do fshatëra, ka lusht shumë pinxanin, mirë po si me bastë, si me bastë, si me denim, po me denim, mirë po kishtë ndodhëmi rast, ta quen me rast tragik i rëndë, ka ndodhë në një fshatë a për Shkupit, thotë ju humësit, njoni si ma kryesor, thotë ju i një të hupur për pinxani sonte, shko thotë mere gruën tënde dhe bire anës teme, shokve të mi me marrë dore. Mm-hmm. Ma i ka konë kanë këtë burra, shmo ka konë kanë këtë gruja me marrë pjesët. Po. Mirë për shbone, më slipi fjale, shkone merë gru, e bjenë në të burra, që si këtu sonë të shemë. Më ta mm-hmm. konë kanë konë zakone po. Për të repta. Po, po. Thot gru, unë e thot hupa sonë të në filxan, lojnë e filxanit, merë vadoren, mm-hmm. kretë me thot. Po. Ok, gruja, va merë doren, e merë gru në qënë shpi. Qënë shpi. Mirë për dytë natë, po shdo në loja, prapë. Ato bëhen si dy grupe. Po. Mirë për grupi tjetër, hupi. Ato që hupin, thot, o shok, thot, a ke humë sonte? Thot, po, hupa. Thot, di, thot, mes todes, këtu në mes të konakut. Thot, unit, ashtë i qka thom, unit i keme bërë. Ti me bërë. Oke. Okay. Thot, shok, kjo është një dërë që ka hupur në loj sonte. Unë thot, do të bëj një dërë. Mhm. Ta bëjë thot një derë dhe thot këhu kështu dhe bënë si derë. Do a i bënë si derë. Okej, okay, thot o shok, shkëpar duhet me i bënë derët? A duhet me vra derën? Ato shokët nuk e mendojnë, sa i që mendojnë? Sa i të pare natë e soli grunë me ma mardore në arkës tjetë. Dhe shkët dhe derët, shka duhet me i bënë? Duhet me vra derën? Thot po more, duhet me vra derën. Pa kaltim, bi brezit tjerën. Pam, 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 pam. Nën pluma e vratu midi shtotës. Sa e ka që me marrë gruën, me më marrë dorën, të pare në natë, shokve ti. Lojë të prua. Lojë të prua. A më kuptonë? Sa a i ka thonë shko me marrë gruën, me më marrë dorën. A ti ka ardhë i natë, që atë shumë. A ti ka ardhë, e ka pru gruën. Gruën e ka pru. Po. O ka marrë dorën, ku i për dytë e natë, hupen lojë e najtë. A i thonë ti të shqitë, bëjtë dërë në i ty. Të këthehon dhe i bon si dërë. A i bon si dërë, thë ta duhet me vra dërën. Thë po, po, duhet me vra. Këto nuk e mendojnë sa e të shdo vë. Mirë po a i qëtë altin. Dhe rinon pluma, bam, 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 bam. Edhe pitel neni e ka nardhën, pilan vendi ka nërë kështu, talon, të ne kam bo kështu, shkof ka ti po. Pilani, kalon e për lumë, lisi mm-hmm. qenë, bon shi kështu, po. Ka kon pak dënimet më të leta, më të lezeqë. Po, to kam bodje, dhe u ka ndërprejë, tha nëna ime, ka zoj këna me fija, tha u ndërprejë loja filxanin të sishtë, asë mërë. Mm-hmm.